Një shtëpi dy kaqe është djegur totalisht në milot të Kurbinit. Sipas burimeve policore, zjarri ka rënë gjatë orës 3 të mëngjesit, kur 7 anëtarët e familjes Cherry kanë qenë brenda në shtëpi. Fatmirësisht nuk ka pasur të lënduar në njerëz, por dëmet materiale janë të konsiderueshme. E zonja e shtëpisë, Dran de Cherry, e intervistuar nga Syri Televizion, ka treguar momentet e para kur ka konstatuar zjarrin. Ngjarja ka ndodhur në orën 12:50. Ishin gjumë. Jena 7 pistarë të familjes, ishin këtë gjumë. Vetëm kanë parë të rezi. E ne, vishë kur mori fla veni, mu bloku të rritë, e ne bërtejta. Dini bre se u dojshëm. E ne, kanë marë kalamajt, që të bëdjallëm për gjitorje dhe. Kjo ku fatë një lëmanë, kini djallin fla për të herë, në qërën për jashta. E ne, kanë arë kryetari komunës, ka arë kërpjaku Milotit, e kanë arë të gjithë rinia, e më kanë nëmo me ujë, e me Ndërsa përfaqësuesit e bashkisë deklaruan se dëmet janë shumë të larta dhe menjëherë ka nisur vlerësimi për dëmshpërblimin e kësaj familje. Kjo familje është dëmtuar në shkallën maksimale e i kemi marrë urdhër nga bashkia për të bërë verifikimet e nevojshme. Sipas ligjit të emergjencave civile, kjo familje do të trajtohet sipas ligjit. Unë mendoj që do të trajtohet urgjent me veshmbathje, me strehim dhe sipas ligjit rikonstruksioni i banesës apo ndërtimi i njësë sipas dokumentacionit që do të po pregatisim ne do përcjellim në Këshillit Qarkut, prefektit dhe emergjencave civile në qeveri. Nga flakët e zjarrit që përfshin banesën e familjes Cherry, u rrezikuan edhe të tjera shtëpisë si shkak i erës së fortë, por ndërhyrja e banorëve të zonës parandaluan për hapjen e mëtejshme të flakëve.